Damla, e ke parë Ferajen? Përshëndetje dhe për ty, huaj. Hajde, Damla. Çfarë ndodhi? Është prishur puna me ju të dy, edhe ti duke shumë i tmerrshëm. Damla. Ajo po fliste me Azalli, nuk më lan as të afrohesha tek ata. Mirë, në rregull. Kujdeso për veten. Në rregull, do kujdesem. Pra, s'do të flasim asgjë? Ati të lutem mos më keq kupto. E di që po flet për të mirën time ti. Së fundi. Faleminderit. Faleminderit më në fund. Pra, çfarë po thua? S'mundem. Se pret diçka nga babai i foshnjës, dua të them nëse je duke pritur që ai të kthehet. Jo. E di që ai nuk do të kthehet. Edhe ashtu nuk dua unë. Pra, çfarë atëherë? Nuk e di, kam kokën e ngatruar. Nëse mendon për këtë në mënyrë racionale, s'ka asgjë për të ngatruar, Feraje. Është një zgjidhje e mirë për të dyne. Tani, do të shkoj të marr një pije, mendo mirë edhe ti. Do të flasim pastaj. Po unë të mbar? A mund të marr 2 çaj? Vëllau im, çfarë po bën këtu? Çfarë po bën ti këtu? Me çfarë të drejtë më kërkon llogari? Do të pyes. Nuk mund të pyesësh. Nuk mund të pyesësh. Unë takohem me këtë dua. Urdhro, Okan. Çfarë? Mirë, vëlla. Po t'ingëllon shumë keq. Çka? Mos fol marrëzi duke thënë se mund të takohesh me këtë duash, në rregull, ai është vëlla im. Alena, kush ishte? Hajde më thuaj tani, kush ishte Alena? Ti u martove me të. Duke më parë në sy shkove dhe u martove me të. Në sy thellë duke më parë. Ti je një njeri i pandershëm dhe me 2 fytyra. Të lutem dalo një herë, qetëso pra, prit pak. Shikon, do të shpjegoj gjithçka ty. Shikon, nuk mund të flasim këtu, në rregull. Unë do të tregoj gjithçka ty. Mirë, hajde ngreu. Çfarë do të thuash? Çfarë do të thuash? Mendoj se nuk e kupton ti këtë. Ti më duket se s'më kupton, por unë s'kam çfarë të flas më me ty tani e tutje. As edhe një gjë. Të urej shumë ty. E di këtë? Po të vdesësh ti unë nuk qaj. Feraje, mos thuaj gjëra për cilat do të pendohesh më vonë. Ti do të më bësh të pendohem? Çfarë do të bësh? Yaman? Çfarë ka, pasha? Ai erdhi këtu për të parë një mik. Ti përse je këtu, vëlla? Unë. Po. Tregoj Yamanit nëse dëshiron. Çfarë po ndodh? Çfarë do të më thuash ti mua? I propozova martesë dhe ajo pranoi. Po talleni me mua? Çfarë tallje? Ti propozoj gruas me cilën jam dashuruar, nuk është tallje. Vërtet? Pra është e vërtet, ha? Është e vërtet. Si ndodhi kjo, vëlla? Kur ke rënë në dashuri ti?
Ti nuk e qenë këtu ka shumë vite. Si ndodhi? Për shembull kështu, sapo ke kaluar nga dera, ke hyrë brenda dhe pastaj wow, e pe ato u mahnite dhe ta mbeo zemrën apo jo, kështu ishte mos vall? Janë vete, qetësohet them, dhe shiko kush qëndron përballë teje. Çfarë sjellje është kjo? Edhe unë po mundohem ta kuptoj. Çfarë nuk kupton? I propozova kruas që dua, kam nevojë të t'jap llogari? Po. Do më japësh llogari. Do më japësh llogari. Çfarë fshihet pas kësaj pune? Nuk fshihet asgjë pas kësaj. Pero edhe unë kemi një vit që kontaktojmë me njëri tjetrin përmes rrjeteve sociale, kështu që nuk ndodhi papritur siç po mendon. Pra keni një vit që jeni të dashuruar. Ate shumë duhet të shkoj në shtëpi tani. Mirë, unë do t'jemi zënë sot pak, shime më vonë. Çfarë sjellje është kjo? Njerëzit po na shikojnë sikur ka ndodhur diçka. Çfarë po ndodh? Më shiko mua, Basha, më thuaj, Çfarë po ndodh këtu, ha? Çfarë po ndodh vëlla? Duhet të flasim. Që kur kam ardhur, Pasha dëshiron të grindet me mua, por as unë se di pse. Si do që të jetë, ju jeni mes njerëzve është turp? Po, pra. A të tregoj vëllai atë se çfarë po ndodh? Bora. Ai është në koma. Gjendja e tij është e rëndë. Domethënë ai është pa ndjenja. Gjyshi dërgoi një mesazh dhe ai na kërkoi të shkonim me një në spital. Të thira, nuk u përgjigje, pastaj e thira vëllain atesh. Mirë. Mund të shkoni ju. Vëlla, prit një minutë. Ne duhet të shkojmë së bashku. Edhe pse ai është vorrallë, ne shkuam në shtëpinë e tij duke darkuar së bashku të biseduam. Me që ka thirrur gjyshi, do të ishte mirë që gjithë shkonim. Unë po shkoj dhe ju do të më ndiqni. Me qëra fjale. Unë dhe ti do të flasim ball për ball. Për ndryshe duhet di se çfarë problemi të madh ke me mua. Ta kuptojmë. Nuk e di se çfarë po ndodh, por të lutem qëndroj qetë. Duhet të flasim. I ke thënë diçka Ferajës? Jo. Jam ani erdhi ndërsa unë po flisa me Ateshin. Isha aq e zemruar sa nuk e mbaja dot veten dhe bëri një mërzi kaq të madhe Hazall. Nuk mund të ta them në telefon ku je ti. Në rregull, po vi. Vëlla, ne kemi shpëtuar. Pse nuk më dëgjon? Ka mundësi që Bora të mos zgjohet. Kështu që askush nuk do të mësoj asgjë. Pse nuk dëgjon vëlla? Shiko vëlla. Më dëgjo. Unë po të them diçka vëlla. Thjesht përgjigju, vëlla, pse nuk përgjigjesh? Pse nuk përgjigjesh? Pse s'përgjigjesh? Për hir të Zotit përgjigju. Pse të hesht? Vëlla, nuk e di nëse kupton, po ne i shmangëm një plumbi, a më kupton? Dëgjo, kur të shkojmë në spital duhet të qëndrojmë të qetë përballë voralit të gjyshit. Në rregull, të qetë, do jemi shumë të qetë, mirë shumë të qetë. Vëlla, thuaj diçka thjesht, thuaj diçka. O Zot, për hir të Zotit, o Zot, shiko, nuk kam qenë njeri i mirë deri më tani, e di. Që tani e tutje unë do t'jem një person shumë i mirë. Të betohem, kjo ishte e tepërt. Sinqerisht kjo ishte shumë. Pse po telefonon Xhemilja? Po të më kishe dëgjuar të ta kisha thënë. O Zot, o Zot. Xhemilja më pak kur shkova në shtëpi për të marrë pasaportën. Dhe i thash, kam mbaruar, Bora nuk ka vdekur, unë po iki. Në atë moment gjyshi thiri, tha se Bora ishte në koma. Ajo po theret vetëm se është e shqetësuar. Vëlla, po shko në drejtimin e gabuar. Jo këtu, vëlla. Duhet të kthesh, vëlla, ktheu. Vëlla. Me s'ka shumë problemesh, a do të mendosh për Ferajën? Çfarë po ndodh? Çfarë ndodh? Vllau im i propozoi martesë Ferajës dhe ajo e pranoi. Çfarë? Më falni, a mund ta kaloni këtu?
Vëlla, mos u bëj çfarë. A dëshiron ti ndalosh ata? Çfarë do të bësh? Mblidhe veten. Mblidhe vetëm vëlla. O zot, o zot. Çfarë po ndodh? Pse ndaluat? Vëlla, çfarë po bën? A mund ta hapësh derën? Ndalo, të lutem, ndalo. Prit një sekond. Ndalo. Për hir të zotit merr. Gata. Një mik i ynë është në minibus. Largojeni Mirë, makinën. vëlla, mirë. Unë do ta largoj, qetëso, në rregull. Në rregull. Feraje! Çfarë ndodhi? Pse po ik? Ha? Ke frikë? Kohët e fundit ke folur duke më parë në sy. Kush na çenke ti që të kem frikun për teje? Unë nuk dua të flas, më lër të shkoj tani. Mua, më shikon në sy, mua. Më shikon brenda. A shkon Benit vërtet mesazhin me vllajin ti për një vit? A është e vërtet kjo? Ha? A më tradhtoje mua? Unë asgjë nuk do të shpjegoj ty. Ç'të intereson ty? Ç'të duhet? Tani vetëm gruaja jote duhet të interesoj ty. Më kuptove? Feraje, mua mos më çmend. Do më shpjegosh gjithçka. Vëlla, lere Ti të mos do shkoj, hyj, vëlla. mos do hyj ti. Mos do hyj. Lere, vëlla. Nuk do ta lë, po trego. Nuk do të lë. O ka me lësho. Vëlla, mirë është. Mirë, Nuk mirë. do ta lë, do më tregosh mua. Mos do hyj ti ore. O, zot, o zot. Bırak beni, yeter aldattın, yeter bırak beni. Deli ettin artık, çek git, bu nasıl sevgi? Sen kendine aşıksın, sen yalancısın. Hatta sevişirken bile yabancısın. Sen kimsin, sen ne rahat insansın. Bırak benim için ne mümkün ayrılmak. Ben ayrılamam, sen beni bırak. Seviyorum kahretsin. Seviyorum elimine değil çok. Seviyorum ah neden. Yaşadığım en deli aşksın sen. Nuk do të lë. Te ikish askund. Nuk mund të më heqësh qafe. Mos të më ndo kot. Kudo që të shkosh, shko. Unë do t'jem pas teje. E kupton? Po. Po, shumë mirë të kuptoj ty. Vetë besimi yt është rënditur. Ti dëshiron që unë të çaj për ty. Dëshiron që unë të vuaj, por unë nuk do t'jap atë që dëshiron. Më lër të shkoj. Ndalo. Shiko. Unë do të tregoj gjithçka për veten time. Në rregull. Unë do të shpjegoj gjithçka. Do shpjegoj. Jo, më lër. Feraje, ndalo. Po të duash ti, më vrit mua. Nuk më intereson as pak. Në rregull. Ashtu? Ndihmë! Më që bëjmë! Vëlla, ndalo. Vëlla.
Ajo është e dashura ime, vëlla, më lër të shkoj. O vëlla, Feraje, dalo! Vëlla! Feraje! Feraje! Dalo, Feraje. Lër të shkoj. Feraje, dalo. Unë duhet të flas me ty. Largohu nga unë, largohu! Më lër të shkoj, unë nuk dua të flas me ty. Eja në vete, ma. Eja në vete. Në vete jam unë. Jo. Nuk je vetvetja, jo, nuk je vetvetja. Ti nuk je kjo. Ti nuk mund të më tradhtosh mua. Nuk mund të më tradhtosh. E bëra veç më. Të tradhtova. Nuk mundesh. Nuk mundesh ti. Më ke dashuruar mua. Më ke dashuruar shumë. Shumë më ke dash. Shumë më ke dash. Më lësho tani. Të lutem. Shiko, unë nuk do të fajsoj ty. Dhe ti nuk do më fajsosh mua. Në rregull? Në rregull. Do flasim, por mos u përpiq të ikësh. Në rregull? Mos lëviz në pikën pa kthim. Prej kohësh tashmë e kemi kaluar pikën pa kthim. Ne jemi në fund të ferrit tani. Nuk ka një gjë të tillë si ne. Kur thua në koma, cilë është situata e saktë e Borës? Nuk e di, të them, do të mësojmë kur të kthehet Voralli dhe gjyshi. A, mendoni se nësaj nuk do të zgjoj Voralli, a do ta lejoj të jetojmë ato pajisje? Edhe nëse ka shpresën më të vogël, që djali i tij të ndrotë jetë? Nuk dëshiron. Nuk dëshiron, pra. Ti pse ka qenë shqetësuar për Borën? Nuk e di thjesht. Jam kurioz. E kuptoj. Ku është ky Amani? Nuk e di. Sa po largua. Do të pyes diçka, vëlla. Pyet? Si jeni me Ferajën? Çfarë si? Si u bët bashk, mendoj. Si thash, kemi një vit që dërgojmë mesazhe, flasim dhe takohemi. Në rrjetet sociale u afruat? Po, ashtu ju afrova. O zot, o zot. Ti është po flasim. Ajo kupton se unë jam serios tani që jam këtu. E dashuron atë, ha? A të dashuron edhe ajo? Do të kishte pranuar propozimin nëse s'më do? Ç'po më merr në pyetje si një polic? Qoftë e kaluar, zotri Vural. Ka ndonjë lajm të mirë? Mjeku tha se duhet të prisnim. Sa kohë ne duhet të presim? Nuk i dihet. Djali im mund ta kaloj gjithë pjesën tjetër të jetës së tij lidhur me pajisjen. Kush do që ja bëri këtë?
Ai do ta paguaj këtë 2 fish. Ata do të jenë në gjendjen më të keqe se ai. E di ju dijet zemra. Kete drejt. Por mos veproni me zemrëm. Lërja policisë. Nuk do ta lë. Nuk do ta lë vlla. Nuk do t'ja lë askujt. Unë kam vetëm një djalë. Nuk e pe gjendjen e tij. Askush nuk duhet të di për gjendjen e Borës. A ka një rast për të cilët dyshohet, dëshirojnë të mbyllni verbalisht? Ka. Ka njerëz që nuk më pëlqejnë mua. Grindja ime me ta vazhdon. Unë tashmë i kam treguar vëllaut Omer. Prandaj Bora nuk mund të shkoj jashtë vendit. Mirë, mos u shqetëso as pak. Ne nuk do të përfshihemi në këtë çështje. Vendos vetë siç të dëshirosh. Ç'të them? Bashkëpunimi, hapja e fabrikës. Gjithçka do të vazhdojë ashtu siç është. Asgjë nuk ka ndryshuar. Nëse dikush pyet për Borën, ai është jashtë vendit. Tani më duhet të jap një deklaratë. Do të flasim më vonë. Në rregull. Thjesht bëja që të ndaloj tingujt, e urreja tingull. Hape dhe fol. Kush e di se çfarë lloj vajze po thret. Çfarë vajze gjysh? Çfarë do? Për hir të Zotit, çfarë ke? Çfarë do, ha? Vetëm shikoje këto ai edhe zemrohet. Se s'po i përgjigjesh telefonatave të mia? Si është gjendja e Borës tani? Ata thonë se është e pamundur që ai të zgjohet. Vorali nuk do të ta përfshi policinë në këtë çështje. Dishon tek disa njerëz, kështu që do ta zgjidh vetë. E nëse e mban gojën mbyllur, askush nuk do të lëndohet. Dikush do të paguaj për të, e kupton këtë? Mendoj se tani u kuptuam ne, ha? Shqyr Zotit. Mirë, në rregull. Ku është telefoni i Borës? Çfarë do të bësh ti? Mos më bëj të filloj. S'dua të them diçka të pakëndshme. Je duke tepruar. Mjaft grua. Më dëgjoj di e vendin tënd se do pendohesh. A kuptove? Çfarë do të bësh tash? Dëgjoj motër Xhemile, tashmë jam në bus. Në rregull? Më të shmend dhe mos më bëj të shpjegoj. Në rregull? Mos bëj lojra me mua më. Mirë. Hajde thuaj, ku është telefoni? E vendosa në një kuti dhe e varrosa nën pemë. A në rregull? Në rregull. Mirë, le të qëndroj atje, mos e prek. Shko shqije si është bade. Ajo nuk duket në gjendje shumë të mirë. Ajo është pranë repartit të terapisë intenzive. Thuaj të shkuara. Unë po shkoj në shtëpi. Ti shko ta vizitosh. Ku ishe ti Feraje, po të thras me orë të tëra? Nuk përgjigjesh. Çfarë ndodhi me ty? Çfarë është kjo? Do të tregoj. Më jep një gotë ujë fillimisht. Në rregull. Tani do ta sjellem. Qoftë e kaluar. Faleminderit. Dëshiron të ulesh pak?
ke dëgjuar? Bora nuk do të jetë më i njëjti asnjëherë. E ka të pamundur pra. Tani doja të pyesja si jeni. Mendoj se është e vështirë. Si ndihesh? E thyer shumë. Shumë e mërzitur. A nëse doni të më tregoni, mund të dëgjoj. Ti e një vëllan tim. Ai gjithmonë ka lënduar të tjerët. Babai im e mbulonte gjithmonë. Unë çdo herë kisha frikë se një ditë do të shkonte në burg vëllai im. Dhe se babai nuk mund të shpëtoj atë. Kjo është friga ime më e madhe. Kjo është friga ime më e madhe për vëllan tim. Në rregull, mirë. Mirë, në rregull, kaloj. Por unë kur nuk mendoja se dikush mund ta lëndonte atë, kur nuk mendoja se do ta lëndonte dikush atë, gjithmonë kam thënë se ai ka nevojë për një trajtim. Por ai nuk e pranoi, thjesht nuk e pranoi. I pa ta thënë. Mirë. Unë mendoj se ke bërë gjën e duhush. Edhe propozimi i Ateshit është shumë i arsyeshëm. I arsyeshëm? Po, është i arsyeshëm. Ai nuk po përpiqet të jetë vetëm i dashurit. Nuk të ka goditur, në fakt nuk të ka bërë asgjë të keqe. Kjo është një marrëveshje e bukur dhe e pastër. Hazal, ku ka pastër këtu? Ai nuk i di se fosh një ardh nga Jamani dhe s'do ja them në asnjë mënyrë. Pastaj do shkoj dhe do t'ja tregoj të vllajt. Mirë, ke të drejtë. Mos i thuaj, por kjo gjë nuk të bën fajtore, Feraje. Por ti je viktima këtu. Edhe ashtu ti nuk e joshe atë, kjo nuk është një martesë e vërtet. Kjo është vetëm një marrëveshje. Unë nuk jam aq e fortë sa të përballem me këtë stuhi. Ne folëm për këtë, ti duhet të jesh e fortë për fëmijën tënd. Mos u dërzo presionet e Amanit. Shiko, i gjithë plani ynë nuk kthye përmbys, nuk mund të shkojmë në Stamboll. Edhe nëse shkojmë, pjesa tjetër është e komplikuar dhe nuk e dim si ti tregojmë babait për fëmijën. Hazal, nuk mundem. Unë thjesht nuk mundem. Asnjë mënyrë. Ai duhet ta ketë marrë me mend se erdha këtu. Vajzë Jamani nuk e ka çelsin e shtëpisë son. Është damlla, ajo doli në treg. Përshëndetje. Jaman tha se nuk mund të të gjinte në shkollë, pastaj ai thiri nuk të gjeti as. Jo, edhe aq. Bravo damlla, bravo. Çfarë po ndodh? Nuk të mjaftoi ato që i bëre, e ndoqi dhe erdhe përsëri. Mos je çmendur, ha? Mos u përfshini këtë çështje. Është mes nesh, nuk duhet ta thyej zemrën. Ha, hajde pra, vërtet? Shiko, gjithsesi nuk e kam derdhur inatin. Tani do të godas me këtë në kokë. Pastaj do të bëj copa, e kuptove? E kam shumë seriozisht. Do të qëndrosh larg shoqes time, do të qëndrosh larg. Hazal, vendos atë në vend, mos bëj ndonjë marrëzi. Më shiko mua Feraje. Le të flasim atë në rregull, unë do të them disa gjëra ty, dhe ti do më shpjegosh vetë. Mos e dëgjoj atë Feraje, ai po përriqet të ngatroj. Dhe çfarë duhet të shpjegoj ty Feraje? Ajo nuk është e detyruar të shpjegoj ty asgjë. Ti këtë duhet ta kishe menduar përpara se të rraftoje shoqen time. Përpara se të shkoje dhe të martoheshe me Alenën, në rregull zemër? Jo? Po, damlla shpirt, ai është një njeri i pabes. Është i pandershëm. Ne të besuam, o djalë. Ne të besuam ty. Ata thanë, kështu dashuron njeriu. Ti shkove dhe zure vendin e parë në kategorinë e personit më të poshtër. Hazal, mjaft tashmë mos thuaj asgjë se nuk di. Çfarë paska që ajo nuk di? Mos më çmend Jaman. Çfarë është ajo që ajo s'di? Ha? Gjithçka dihet tashmë. Nuk do t'i dëgjojmë gënjeshtrat e tua më gjatë. E qartë? Edhe Ateshin do ta shoh kur të dua. Kjo nuk ka as pak të bëjë me ty. Ky nuk është Ateshi. Në rregull, nuk është vetëm Ateshi. Është vëllai im Ateshi. Ky është vëllai im më i madh dhe vëllai yt i madh. Vëllai yt është. Ndërsa ti, ja asgjë për mua. Ai nuk mund t'jetë vëllai Atesh për mua. Ai është vetëm Ateshi, aq. Atesh thot ajo, Atesh. Ai nuk është vetëm Atesh, Feraje. Mos e bëj këtë. Nuk mund të martohesh me të. Çfarë të dua do të bëj? Përveç kësaj, çfarë duhet të të shpjegoj unë ty tani, ha? Ha? Ateshi të tha gjithçka, se ne dërguam mesazhe për një vit. Unë e fsheh akllën nga ti. Ti po e bën këtë për të më mërzitur mua. E ti, po hak merresh ndaj me. Jo. Mos gënje, unë e di si unë ndjeve kur mësove për Alenën. Ti e shkele krenarin time. Konsideroja vetë të pazëvendësueshme. Prandaj kam reaguar e kështu mua.
Mos fol kot Feraje. Ti mos vol kot ti! Nuk e sheh Yaman? Yamani dhe Feraja ishin një gënjeshtër e madhe. Ishte një gënjeshtër. Gënjeshtër ishte. Duket se jemi mërzitur nga njëri tjetri. Ne të dy po kërkonim dikë tjetër. Interesimi ti, do të them, të pëlqeu vëmendja e ti. Këta po thua ti. Po. Më pëlqeu. E more përgjigjen tënde tani. Dera është aty. Largohu. Feraje. Feraje, hapi këtë derë. Feraje. Ajo tha gjithçka, çfarë tjetër dëshiron ta dëgjosh? Hajde djalë. Mos doria zall mjaft. Feraje, hapi këtë derë, ne duhet të flasim. Hapi këtë derë, hape. Feraje. Ha, teze Mesude u ngrit lart tani. Hapi këtë derë. Feraje, hapi këtë derë. Urdhëro teze Mesude. Feraje, hapi këtë derë. Ju lutem shkoni tani. Ajo e mbylli derën. Ju e dini sa kokfort është ajo? Edhe nëse e shem gjithë shtëpinë, ajo nuk do të dalë nga aty. Yaman ke bërë shumë zhurmë. Pronari i një babain tim. Do të na bëj shumë të lashe tani. Azalli dhe unë do të kthehemi më njëherë në Kajseri. Të lutem. Hajde, të lutem. Şimdi suçlu ne sensin ne ben, bir yolu yok bilinen. Hal kalmadı yazık, vazgeçtim beklemekten. Sana bana değil, yazılana yoruyorum. Bu bize ceza değil, tuzağına düşüyorum. Sarılırım el değil, zararını seviyorum. Bu bana ödül değil, Urdhëro Okan. tuzağına düşüyorum. Jam afër shtëpisë së Azallit. E jam më merr mua. Feraje? Şimdi suçlu ne sensin ne ben, bir yolu yok bilinen. Kështu është shoqja ime. Ja tregove vendin Yamanit. Kjo është ajo që ai meriton, më beso. Të lutem, mos e mërzit më veten. Sana bana değil, yazılana Mos ja bëj këtë vetes, të lutem. Bu bize ceza değil, tuzağına düşüyorum. Sarılırım elde, zararını seviyorum. Bu bal değil, tuzağına düşüyorum. Hajde, mere shpirt. Faleminderit. Do të t'jap edhe një këshill tjetër të rëndësishme, Alejna. Mos lejo asnjëri të përzihet në martesën tuaj. Do të ta prishin ata. Mos e harro kurrë këtë gjë.
çfarëdo që të ndodhë mes jush, unë nuk do të ndëry. Ruaje mirë privatësinë tënde mes teje dhe Amanit. Ashtu, ne, sido që t'jetë sapo u martuam, nëse ndodh diçka mes nesh, nuk do ju përfshi, mos u shqetësoni. As në nënë tënde nuk do ta përshish. Midis teje dhe burrit nuk duhet të hyj asnjëri. Në rregull. Alena, vajz, ku ke qenë ti? Të ka marrë në telefon që në mëngjes, por ti nuk u përgjigje. Nën, thjesht shkova për shëtitje, pastaj harova që e lash telefonin në dhomë. Pse po dukesh si në mendimet ti? Gylfemi të mërziti ty apo jo? Jo, nën. Ashtu, ajo tha se do më pranoj për hir të Amanit. Dhe unë duhet të sillem si nusja e familjes Gylsoj, për të mos i vënë siklet njerëzit. Vetëm kjo është ajo që të tha? Po, nën. Pra ajo më dha disa këshilla për martesën. Ashtu pra biseduam. Jam e sigurt se ka diçka. Nuk po ma thua ti. Nën, për hir të Zotit se nuk ka asgjë. Dola për një shëtitje. Jam pak e lodhur. Do shkoj të pushoj, pastaj do të flasim, a mundet? Të lutem, nën. Hajde. Mirë. Hajde shihemi. Mirë. Zotri Vural, nuk keni dhënë asgjë në deklaratën tuaj, po ju tha që dikush ju ka dërguar mesazh. Unë do ta gjej vetë kush ja ka bërë këtë djalit tim. Vetëm dua që të zbuloni se nga vjen sinjali i telefonit. Edhe mbaje këtë sekret. Unë nuk do të bëj asgjë për t'ju futur në telashe. E dini këtë. Kuptova, zotri Vural, mos u shqetësoni, do ta gjej. Faleminderit. Duke kërkuar se ku është, dhe aje ende më kërcënon mua. Pyes vetën se çfarë do të ndodh kur të hundi durimin tuaj. A thua vallë. Unë thjesht vëlla nuk mund të merrem me këtë vëlla. Kam mbaruar me të vërtetë. Shko në shtëpi atëherë. Çfarë të bësh djalë? Çfarë do të bësh? Don të bësh skena kur të vi vajza? Je shmendur ti? Nuk mundem. Nuk mund t'ja lë këtë rastis. Feraja nuk ishte atë që pafashme sa mendoni. Ajo madje i ka shkruar vëlla Ateshit dhe ka folur me të. Fol si duhet. Ti je shmendur më lëshë mua. Ishte ajo vetë që ta tha. O djal, ajo është tinatosur me mua. Prandaj po bën kështu. Mirë, nëse thua kështu ka të drejtë. Absolutisht ke të drejtë. Mendoj se ke të drejtë. Lëre të shkoj. Do të flasësh me të më vonë. Më vonë do të flasësh vëlla. Vëlla, të lutem. O kanë mos u përzi. O kanë me lë. Vëlla. Të lutem mos vrapo si punë pa kokë. Ku po shkon vëlla? Do ta ndjekesh deri në shtëpi. Vrapo, vrapo. Ha? Çfarë pa përpiqesh të bësh, ha? Ndalo. Ndalo. Çfarë nuk shkon me ty djalë? Ej, shiko këtu. Më thuaj çfarë nuk shkon. Çfarë dëshiron, ha? Do t'i tregoj asaj gjithçka. Je çmendur krejtësisht. Xhemila është një grua dinake. Ajo do ta kuptojë nëse shet që Feraja është zbutur. Mos na vër në rrezik Aman. Dhe të lejoj që të martohet me vëllain tim o kan. E po nuk mund të merrem me dramën tënde. Për hir të Zotit. O Zot, o Zot. Problemi ynë është më i madh se sa mund ta përballojmë. Vurali nuk po shet drejt. Ai thotë se do të zhduk të gjithë familjen. E kujdo, që ja ke bërë këtë djalit të tij. E kupton këtë, ë? Shiko, për mblidhu mirë, tu ta bësh këtë. Vëlla, nuk mund t'i tregosh askujt mirë? Nuk do ta lejosh këtë mirë, a, vëlla? Vëlla, të lutem më thuaj diçka, më thuaj. O Zot, Zot. Po shmendem, gjithçka shkon drejt me, ndërsa unë sillem me durim ende. O, çfarë po ndodh këtu, ha? Me ty po flasun? Të bëra një pyetje.
ku po shkon ti, Okan? Okan! Më kthe përgjigje djalë? Mere, pyete Ferajen, do të tregoj. Çfarë ke bërë ti që Amani të ndjej këty, ha? Çfarë ndodhi, çfarë të thaj? Çfarë kërkon ai nga ti? Nuk e di. Nuk është puna ime. Të thash ty, ai nuk është asgjë më për mua në fund të fundit. Thjesht të jesh rehat në rregull? Unë nuk më të pushoj për sa kohë ti që je pranë. A kuptove? Çdo kush do të ishte larguar nëse do ishte në vendin tënd. Pse je akoma ti këtu? Mendon se nuk doja të shkoja? Vllai im nuk më la të shkoja në Stamboll për një stash. Nuk më lejoi ai. Tha kush do kujdesej për babain? Nus janë njëjtë mbështeti, kështu që duart mu lidhen. Pyes veten se si merr edhe notat tua. Do të kisha ardhur tek unë, po të ishe pak më e zgjuar. Ata tha se do ta dërgonin babain tim në një shtëpi pleq. Unë nuk do ta lejoj kur një gjë të tillë, kështu që nuk mund të më bindesh. Kush tha që do të mbaj anën e tyre? Çfarë do të bësh? Do të detyrosh të kujdesen për babain? Ti ishe shumë e vogël kur erdhëm. Kush kujdesej për Muksinin në atë kohë? Unë. Dhe do ta bëj përsëri. Nuk mundet. Do të më mbetet mendja tek babai. Unë do të bëj gjithçka që të bëj të shkosh dhe të qëndrosh larg. Unë do të kujdesem për ta. Nuk kuptoni apo jo? Ma ler mua. Janë të mrekullueshme, të lumshin duar ty. Të bëft mirë. Muhsin? Ajo dëshiron të shkojë në Stamboll, pse nuk e di unë për këtë? Jo, ne sapo folëm, pastaj vllai i saj tha se ai mund gjej një vend për në fabrikë të re të zoti Omer. Të gjithu pajtuam me atë, ne menduam se ajo nuk duhet shkonte. A nuk është ashtu? Çfarë pret që të thot ajo pasi u përgjigjet me vendoshmëri? Është mërzitur, shumë keq. A vërtet je mërzitur, zemër? Është një firmë e madhe, baba. Do të ishte mirë të shkoja. Kështu është edhe fabrika e zotit Omer. Ne ty nuk do të lëmë të shkosh në Stamboll. Fundi i diskutimit. Pse është kështu? Unë do shkoj në Stamboll me hallën time. Unë do ta mbroj atë. Heshti mos bëj zhurmë. Mos u ngatro, vazhdo me mësimin. Je shumë fanatik që tin. Nuk do të jetë keq që ajo të shkojë në Stamboll dhe të bëj karrierë? Pse shqetësohesh për Ferajen Xhemile Sultanit? Çfarë po ndodh? Dua ta bëj të punoj dhe të shpenzoj paratë e saj, si thua ti? Për hir të Zotit. Alena shpëtoi veten. Ajo jeton në luks. Unë e kam punën time. Edhe Feraja studioi me vite, bëri përpjekje. Ajo duhet të bëj çfarë të doj. Apo jo, Musin? Them vërtetën, unë nuk e dija që ajo do të shkonte. Në rregull. Unë dua që ti të jesh e lumtur dhe e qetë. Mirë, zemër? E sheh tani? Ky është një baba i vërtet. Merr mësim ti se je duke rritur një familje. Sigurisht, sultanesha Xhemile, sigurisht. Faleminderit, baba. Më vjen mirë se doli kështu. U bë mirë shumë. Feraja do të shkojë, do të shpëtojë jetën e saj dhe do të qetësohet. Pastaj ajo do t'ju thras atje për të jetuar me të. Unë ja uroj më të mirën asaj. Le ta shpëtoj ajo një herë veten. Pjesa tjetër në dorë të Zotit. Ajo do të qetësohet, mos u shqetëso. Ne do t'i dërgojmë asaj rrugën tënde derisa ajo mund ta menaxhojë. Në rregull, rregull. Ajo do të jetë mirë. Jo, aq, pse nuk i blen edhe një shtëpi, baba? Të lutem. Shikoj atë xhelozin. Ti ke përdorur pagën e tij gjatë gjithë jetës. Lëre motorin tënd dhe ta marr një herë. Ti bëu gati për të shkuar. Dhe mos u shqetëso për të. Babai yt tha në rregull. Bëj atë që të themi ne. Bajs, pse përqendron aty? Eja këtu mirë ullu, eja? Përse thua këtë gjë, shpirt? Unë vetëm po shikoja për rreth, sigurisht do të ulem. Unë jam nusja e kësaj shtëpie tani. Patjetër.
Jam duke shkuar në pazar, Alena. Dëshiron të bashkohesh me mua? Do ta rregullojmë bukur dollapin tënd. Po, sigurisht. Mirë, hajde, bëu gati. Në rregull. Alena, Urdhroni. po patent shoferja ke? Po, vëllai që ti më mësoi të vozis vitin e kaluar. Mirë, bukur. Pastaj do të marrim edhe një makinë. Në rregull. Unë do të bëjmë gati dhe do të ikim me njëherë. Shko. Nesrin, mos haro të ndrosh rërën e Yaseminit. Sigurisht, zonja Gylfem. Alena? Nën? Ku po shkon e dashur? Ashtu, zonja Gylfem më ftoi të bëja pazar me të. Do të shkojmë bashkë. Mirë. Më prit të marrë edhe çantën time atëherë. Nën? Jo, ajo po më pret në makinë, nuk dua të jem e pasjellshme. Ne të shkojmë, pastaj do shkojmë një herë tjetër bashkë, në rregull? Në rregull atëherë. Mos e lër që të paresë. Mirë, shihemi më vonë. Motra Gjemile, ke premtuar po gaçe, e dua edhe unë kur të kthehem. Në rregull, të thash se do ta bëj. Zonja Gylfem tha se do të rregullon të dollapin Alenës. Por e di çfarë? Tha se do t'i merrte edhe një makinë asaj. Unë u trondita. Tuaj ta shihje se si zonja Gylfem e trajton aq ëmbël Alenën, një njohje për të pra. Përbes hallalli qoftë. Unë mendoj se Jamani goditi grushtin e tij në tryez dhe e bëri atë të pranonte gruan e tij. Thuaj mashallah. Mashallah, Nuk do ta marrim sysh, mos u shqetëso. Ti kur do të transferohesh në pallat? Kërkoj mobilja unë, nuk kam vendosur ende. Kur ta kemi gati në ndovën time atëherë? Në rregull atëherë. Hazal mjaft mos më bëj presion. Dëgjoj do të shkojmë në Stamboll. Unë nuk i besoj fare asaj shtrigës Gjemiles Feraje. Ti si mund t'i besosh asaj? Ajo do të ndryshoj mendje për 2 ditë pasi të kujdeset për babain tënd. Ajo thjesht do gjon të largohem nga këtu. Jam e bindur për këtë. Të betohem, unë nuk mund të jem e bindur. Do t'jetë një gabim nëse i beson asaj dhe hiqdon nga ateshi, po ta them. Si do të qëndroj duke parë fytyrën e Jamanit çdo ditë? Unë nuk dua të qëndroj këtu. E vendosa tashmë Hazal. Po e mbyll telefonin tani. Jam shumë e lodhur, do të shtrihem pak. Nesrin, në rregull. Tavolina është gati, mund të shkosh. Në rregull, zonja Gylfem. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ju boft mirë. Pse nuk uresh? Pse rin si e huaj e pjesë e familjes, u lutem? Faleminderit shumë. I dashur? Jamal, mos nuk e mirë? Nuk më dukesh mirë. Jam pak i lodhur. Unë të zvendos një supë ty. Jo, nuk dua. Në rregull. Urdhëro. Më vjen keq që nuk mund të përgjigjesh kur thirre. Doja të thoja, a mund të takojmë në rrugën e sipërme nëse nuk e izën? Duhet të flasim. Me një herë? Jo, unë do të njoftoj kur të mund të dalë nga shtëpia. Të tregoj më vonë. Në rregull. Shihemi. Me kë do të takosh? Apo është e dashura jote që e mban në sekret? Zonja Gylfem, mos pyet shumë. Në rregull? Ama unë jam shumë emocionuar. Dua të takoj dhe ta shoh kush është. Në rregull. Pra nuk do ta presim gjyshin. Ai do të hajë në dhomën e tij. Hajde, hajni supën se do t'ju ftohet. A nuk vjen sepse unë jam këtu? Unë nuk mendoj se ai kurson atë vëmendje për ju. Çfarë do thotë kjo? E thash që ajo të mos e marr personalisht. Më fal? Nuk ka nevojë të bësh avokati Alenas. Në vend që të flasësh me mua, thuj që të mbyllat goja. Çfarë të intereson ty? Çfarë? S'të intereson ty? Ty s'të intereson.
I Yaman, si flet kështu me vllahën? Nuk kam reksu. Eja ulu këtu, Yaman. Ulu. Eja ulu. Ai është i zemëruar. Ulu. Atesh. O zoti madh. Po çfarë po ndodh midis jush? Gjyshin ashtu ju sot në kompani atëherë ti e di situatën me Vuralin. Ishte një ditë e gjatë, kishim shumë stres. Do të shkoj të zbuz marrëdhënien e tyre mirë, të ta rregulloj. Në rregull, sultanesha ime. Mirë zemër, mirë shko. Mirë, shkova. Yaman! Aje të shmendur o djallë, ha? Aje i sëmur. Çfarë nuk shkon me ty? Cili është problemi yt, çfarë është kjo marrësi? Si i bjen tavolinës ashtu, ha? Çfarë po bën? Nuk mund t'i thua shokanit që të flas si duhet me gruan tënde, ha? Nuk mundesh? Ha, nuk mundesh? Ha? Nuk munda, nuk doja. A u bë, e ke mbaruar? Jo, s'kam mbaruar. Ne të bisedojmë. S'mbarova. Dëshiron të grindesh? Sta interesant, sta interesant. Sta interesant. Çfarë po bën? Ndalo. Dëshiron të grindesh? Dua. Çfarë po bën vëlla? Vëlla. Hajde të bisedojmë, hajde. Vëlla, çfarë je duke bër? Të lutem ndalo. Ndalo vëlla. Të thash se do të martohem dhe t'ju tërbove. Ai i shmendur. Çështja jote është ndryshe. Çfarë është atëherë? Vëlla im u martua me Alenën, kurse ti me Ferajen. Dëgjoni, gjithçka do të ngatrohet. Ju po i shpallni luftë gjyshit dhe ne do të paguajmë për këtë. A e kuptoni? A është kjo çështja? E po. Si kaltërash. A ky është problemi? Nuk e lodhur duke dorë në presionin e këtij njeriu? Unë nuk kam frikë nga luftrat ato djema. Unë do të gjumburoj juve ta dini ashtu. Askush nuk ka nevojë për mbrojtjen tënde. Ne kështu zihemi ndonjëherë dhe pastaj zgjidhim gjithçka. A është kjo? Ju të bëni humor me ta, i do t'ju lërë gjithçka juve, apo jo? Po! Pikërisht ashtu, prandaj jam i zemëruar me ty. Shiko si më kuptove mua? Do të them diçka, unë të kuptoj gjithashtu. Ty nuk të intereson as unë, as Okani. Mos ta them. Do të martohesh vetëm për të treguar dhëmbët gjyshit tënd. Si zakonisht, e vetmja gjë që dëshiron është të marrësh më të mirën prej tij. Yaman, unë dua vetëm të mirën për të gjithë ne. Mos kuzo. A dini se cila është më e mira për të gjithë ne? Nëse heq dorë nga kjo martesë dhe ktheu në Amerikë, sa më shpejt të jetë e mundur. Sa më shpejt. Kështu mendoni ju? Ju jeni vëllezërit e mi. Pavarësisht se çfarë thoni apo bëni, ju jeni vëllezërit e mi. Po. Në rregull. Do të kthehem në Amerikë. Në rregull, atë nuk ka problem. Por unë do të martohem me Ferajen atje. Nëse doni mund të vini në dasëm. Më kur. Çfarë të kam bërë? Çfarë bëra? Të vej pak sup? Do e pish? Po mundet. Mirë. Çfarë nuk shkon? Apo flije në këtë kohë ti? Doja të shtriesha pak, më kishte zënë gjumi. Aja mori atë që donte, është lehtësuar, prandaj sillet si e turbull tani. Urime, do të shkosh në Stamboll? Faleminderit Kunat. Mund ta shikosh? I ka mbaruar bateria? Çfarë ndodhi me të bir? Po përpiqem të luaj, por thjesht nuk funksionon. O zot, çfarë pas ke vër? Vërtet? E mbaj mend se për çfarë folëm ne të dy? Se çfarë nuk shkon? Mos i mungon diçka, ha? Prit tash. Unë nuk do të kem kohë të kujdesem për babain. Nuk mund ta bëj, nuk mundem. Kunat, lutem, tani është koha për ta diskutuar këtë. Ku ta dëgjoj ai do të mërzitet. Dhe ende ajo e quan baba. Askush nuk dëshiron asgjë nga ti. Unë do të kujdesem për Muhsin sapo Feraja të largohet. Nuk dua të dëgjoj asgjë për këtë temë. Mirë, kuptojmë sultanes Xhemile, mos u zemro.
Çfarë ndodhi ashtu? Asgjë, thjesht ka një herë të keqe. Ere keqe, kam bërë supë të shishme me lëng pule, të gjithë e pim, është mrekullueshme. Më lumshin duart pra. Ndoshta kam një grip, më dhem pak stomaku, prandaj jam e lodhur. Nuk mund të has gjë tani. Urdhro Hazal. Do takohem me Ateshin për pak dhe do t'i them se ndryshova mendje. Të lutem mos më shtym ati. Nuk është një vendim i lehtë për ta marrë. Gjëja më e mirë për mua është të shkoj në Stamboll tani. T'jem larg stresit. Të kujdesem me qetësi për fëmijën tim atje. E di, shpirt, e di që ke qenë gjithmonë aty për mua. E di, do të flasim më vonë. Më duhet ta mbyll tani. Çfarë ndodhi? A je mirë? Ke nevojë për ndonjë ilaç? Mirë jam unë, po marr pak ajër të pastër. Jam më mirë. Hazalli thiri, kam harruar shënimet e mia në shkollë. Tha që do t'i sjell ato kur të kaloj. Dhe do t'i marrë te dera. Atesh, unë jam duke dalë tani. Feraje? Çfarë ndodhi? A mund të flasim pak? Nuk kam kohë tani dhe nuk kemi se për çfarë të flasim. 5 minuta, të lutem, vetëm 5. 5 minuta. Mos më shiko si kur jam armiku jytë. Nuk di asgjë për vëllain tim dhe Alenën. Mirë? Në rregull. Pra, sinqerisht, është e vështirë për mua. Nuk di çfarë të them, nuk mund të them asgjë, Feraje. Tani çfarë dëshiron? Unë dua që të qëndrosh larg vëlla Ateshit, për ndryshe të dy vëllezërit do të bëjnë armiqsh. Jamani bëri zgjedhjen e tij dhe u martua me Alenën. Thuaj të qëndroj larg meje. Mirë, ke të drejtë, ke plotësisht të drejtë. Por shiko, ti je një person i matur. Por të lutem, Feraje, kjo është një lojë e rrezikshme. Unë mezi ndaloj ata. Feraje, të lutem, Feraje, kjo është një lojë shumë e rrezikshme. Unë mezi ndaloj ata. Gati sa nuk u vran me njëri tjetrin. O kam në rregull? Unë kam thënë atë nga inati. Nuk do të ndodh. Unë nuk do të martohem me Ateshin. Në rregull? Prit një minutë, prit. Të me thënë ti nuk po e thua këtë për të më larguar, apo jo? Ashtu, më thuaj. Sigurisht që jo, Kan. Do të largohesh më njën. Sigurisht, zonja ime. Hajde, vlla. Hajde, kam një lajm të mirë për ty, përgjigjo tani. Përgjigjo një herë të vetëm. O Zot, hape këtë telefon. O Zot, o Zot. Ku mund të ketë shkuar tani? Më le që të presë, nderuar. Bëra shaka. Çfarë ndodhi, Feraje? S'dukesh mirë. Ndodhi diçka? Jo. Do të them asgjë e keqe nuk ka ndodhur. Nëna Xhemile mësoi se unë dua të shkoj në Stamboll, por vëllai im nuk më la. Dhe? Pra ajo tha se do të kujdeset për babain tim dhe foli me të tjerët. Unë jam duke shkuar në Stamboll.
I me kthyer në fillim dhe tani po thua jo. Unë një herë them po, por pastaj them jo. Pra, të lutem mos mendo se jam një person i llastuar. Jo, nuk mendoj kështu, por koka jote është pak e rëmujshme. Nuk mund të jetoj këtu duke gënjur të gjithë. Veraje, tani ke një fëmijë pa baba në bark, do të gënjesh për pjesën tjetër të jetës tënde. A nuk do të jetë e vështirë ta lindësh në një qytet tjetër dhe duke e rritur e duke fshehur nga të gjithë? Po, e di që do të jetë e vështirë, e di. Pse ende dëshiron ta mbash këtë barë vetëm? Unë dua të qëndroj në këmbët e mia. Në rregull, mirë. Bëj atë. Nuk je i zemruar me mua, apo? Pse do të jemi zemruar? Unë vetëm dua që ti të jesh mirë dhe baba yt mos jetë i trishtuar. Me qëra fjallë, që ta një tutje. Kur do herë që ke nevoj, pa marë parasysh sa është ora, mund të më telefonosh kudo që t'jesh. Unë do të bëj gjithë shka që mundem. Faleminderit shumë. Ti je një person kaq i mirë. Mos më lasë mua, ik. Ik tani në shtëpi. Do t'jen të shqetësuar për ty. Shko tani. Natën e mirë. Natën e mirë. Shiko, ashtu si që mendova. Atë ka zënë gjumi ty. E shtëriu këtu. Pra. Hajde. Unë mund të qëndroj kështu për gjithmonë.